Ta fillojnë që i shimajt i partisë. Shpigoj se praktikë qendër te telesinë. Pastaj vazhdojmë. Ja ta shpjegojmë janë se kjo era ka lëvoj morale në ta filloj. Tani. Në historinë e drejtë sotme elektorale, pra shkohë sa Ilir Meta dhe LSI-ja kanë qenë me vete si subjekte, bashkëpunimi me LSI-in ka qenë i domosdoshëm. Edhe kur PD-ja ishte subjekt dhe ishte shumë e fortë se sa ç'është sot. Edhe kur ishin bashkë këta, e kupton? Si zgjedhjet e 2020. Fjala vjen me votat e Ilir Metës, edhe të LSI-s, PD-ja ka marrë një mandat, mandatin e dytë që ishte 2009-2013. Ëh? Kjo është fakt. Nuk po hy bashkëpunimit më hershëm, ëh? Bashkëpunimet dhe qefet që kanë pas. Pastaj shkojnë koalicion me Edi Rama. Por po flasim për koalicion edhe më hershëm se sa kush ka kush ka qenë se i. Jo, po ti pas ti lëm gjithë te Rama, pra, la do të shkojmë ti lëm te Rama gjithë në rregull. Jo, të lutem, këtu ka një problem. Sepse konstitucioni të lutem, jo asnjë kohë. Duhet marrim konsiderat një gjë, konstitucioni politik i elektoratit shqiptar, duam s'duam ne, rreth majtas në shumicë. Majtas në kuptimin janë socialist, kështu është, votohet PS-ja. PS-ja është një parti e fortë elektorale, se nuk mund të nënvetësohet kjo gjë. Dhe kjo e ka bërë të detyrueshme koalicionet taktike me LSI-n në vite. Kjo është, dhe sa herë kanë bashkëpunuar me LSI-n këta që sot bëjnë sikur se duan LSI-n, kanë fituar. Kanë fituar. Kaq. Në sekondë që LSI-ja i ka lënë, këta kanë humbë. Ky është rezultat, ky është fakt, kështu ka ndodhur domethënë. Pavarësisht se si shitet kjo, sepse këtu futet moralin, lojë këto. Shikoni, në politikë nuk ka moral.